Qytetarët dynden në zyrat postare me qëllim dorëzimin e zarfave me kuponat tatimor, që i bëjnë ata pjesë të lojës promocionale të kuponit tatimor. Afati fundit për dorëzimin e zarfave me kupona është 11 janari. Të vlefshëm janë kuponat e blerjeve të periudhës 15 nëntor deri në 31 dhjetor, ndërkohë që qytetarët shprehen se i kanë të qarta procedurat që duhet të ndjekin. Sa mora e dorëzova zarfin për lodarin me kuponit tatimor. Sa kupona grumbullua? Un kam grumbulluar 78 kupona me një vlerë 36.123 lek. Të pun do bëjtane. Sa kupona keni bledhë? Kam bledhë 80 fletë, kupto? Kurse shumë është 89.984.57. Qytetarët thonë se ka pasur edhe raste kur nuk kanë marrë kupon pas blerjeve. Kam ndodhur që mos na japin dhe kam ndodhur që kam bler një kostum për shumë për bashkëshortin dhe nga vlera normalisht ishte 80.000 lek të vjetra është shënuar në kupon si 15 ose 20.000 lek të vjetra, që nuk është normale. Jo, unë në fakt edhe kam kërkuar nga që do bëhesha pjesë lotarisë, por që nuk ka pasur shumë raste. Për të qenë pjesëmarrës në lojë, një qytetar duhet të ketë mbledhur jo më pak se 50 kupona tatimor me vlerë totale jo më pak se 5.000 lek. Loja promocionale e kuponit tatimor ka 4 kategori fituesish. Në përfundim të lojës do të shpallen 500 fitues me një vlerë totale prej 8 milion lekësh. Në kategorinë e parë dhe të dytë do të ketë 11 fitues, të cilët nuk do të përzgjidhen mbi bazën e hedhjes së një shorti, por në bazë të klasifikimit sipas vlerës totale dhe numrit të kuponave të dërguar. Kategoria e tretë dhe e katërt e fituesve do të përzgjidhet në mënyrë rastësore.